E qartë, ndërkohë zotë Azeri, rikthehemi pak tek zhvillimet aktuale në Kosovë. Si vlerësoni ju takimet e sotme të nivelit të lartë pra të dy kryeministrave, atit të Holandës dhe të Luksemburgut, por edhe të emisarit të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak, a mendoni se do të prodhoi diçka në këto tensione në Kosovë? Vizitat e dy kryeministrave, atit holandezërut dhe kryeministrit të Luksemburgut në Kosovë, sot dhe dje në Serbi, janë vizita për të kontribuar shëndosjes së situatës në veri të Kosovës dhe për tentimi për të afruar palet, për dhënë kontributin e tyre drejt normalizimit kësaj situate mes dy vendeve, pra Kosovës dhe Serbisë. Nuk ishte një vizit si që tentoje të paraqet kryeministri Kurti, si një vizit normale të marrëdhënieve bilaterale mes vendeve, pasi si që e pam edhe nga imazhet televizive, ai i pret në aeroport duke ushtruar të piju në kuq, duke në tjerë dhe garden e nderit. Pra kemi të bëjmë me një vizit që ka të bëjmë me procesin e dialogut Kosovë-Serbi dhe me prejom edhe të qeveria Kurtit në Prishtinë që të pranoj kërkesat e bashkimit evropian për të shtensionuar situatën e veri të Kosovës.